Deputetja e Parlamentit Evropian Doris Pak ka thënë se qeveria ardhshme e Serbisë, e cila do të udhëhiqet nga Aleksandar Vučić, duhet të jetë një ekip i vërtet në të cilin të gjithë duhet të kenë qëllime të njëjta dhe të punojnë për arritjen e tyre. Duke folur për gazetën serbe Danas, ajo ka theksuar rëndësinë e zbatimit të gjitha marrëveshjeve të arritura në dialogun e Brukselit me Prishtinën. Ka thënë gjithashtu se negociatat Kosovë-Serbi duhet të përfshijnë të gjitha problemet ekzistuese për zgjidhjen e të cilave duhet të punohet.